Përshëndetje shikues të nderuar me debatin e drejtë për drejtë argument këtu në TVM2 dhe TVM2 Sat. Samiti i Ballkanit Perëndimor brenda procesit të Berlinit ka përfunduar punimet një ditore në Sofje me nënshkrimin e një sër dokumentesh, marrëveshjesh dhe memorandumesh për bashkëpunim të ndërsjellët midis vendeve të Ballkanit Perëndimor. Samiti u vlerësua si historik nga bashkorganizatorët Maqedonia e Veriut dhe Bullgaria, me që sipas kryeministrave Zaev dhe Borisov, ky takim me sukses u realizua nga një vend kandidat për anëtarësim në Bashkimin Evropian dhe një antare aktuale e Bashkimit Eventual. Iniciatore e procesit të Berlinit, kancelaria gjermane Angela Merkel, e cila përmes videobimit mori pjesë aktive në samitin e Sofjes, ka thënë se vendet e Ballkanit Perëndimor po tregojnë përgjegjësi, andaj ato bashkarisht përmes bisedimeve duhet t'i tejkalojnë të gjitha mosmarrveshjet e tashmës dhe të së kaluarës. Disa analistë kanë vlerësuar samitin e Sofjes se është përcjellur nën hijen e paralajmërimit të vetës së Bullgarisë për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare midis Maqedonisë së Veriut dhe Bashkimit Evropian. Për samitin e Sofjes, do me thënjën e saj për Ballkanin Perëndimor, në veçanti për pozicionet e Maqedonisë së Veriut, të i kalimin eventual të vetos bulgare, si sa Maqedonia e Veriut është e gatshme të përballet me një veto të dytë pas asaj greke, por edhe zhvillime tjera aktuale në rajon, do t'i bashkëbisedoj me të ftuarit e misonte në argument analistët politik, Albert Musliu dhe Sefer Selimi. Safir të ndërruar, mirë se erdhat në argument. Se Albert, fillimisht, a mund të na thoni se si vlerësoni punimet e sotme të samitit të Sofjes brenda procesit të Berlinit dhe cilat janë ato benefite që mund t'i presim vendet e Ballkanit Perëndimor nga ky samit? Fillimisht, benefiti më i madh është se është e koorganizuar, edhe pse procesi i Berlinit është i iniciuar për Ballkanin Perëndimor, ai ka qenë në ndërsin e shteteve antare të Unionit Evropian me leadershipin e kancelares Merkel. Kjo është e parë ku bashk organizohet, tash nuk është ai bashk organizimi ndaj koncerti, por është bashk organizim i një samitit këtij lloji ku nënkupton se palët e formojnë edhe agjendën, procedurën si do të veprojnë, kanë influencën e vete gjithë procesin, edhe ajo është për të përshëndet, por është fakt se është nën hijen e blokadës eventuale të Bullgarisë ndaj Maqedonisë. Kjo mundet nuk i tangon drejt për drejti antare tjera të Ballkanit, po me vetë faktin që kancelaria Merkel edhe në fjalimin e saj e përmendi nevojën e tejkalimit të kontesteve, të bashkëpunimit, të rritjes të kuptimit të ndërsjell, nën kupton se edhe ajo ka qenë nën presionin e mundësisë të blokadës bulgare, nga që Gjermania ka qenë një motor i cili e ka shtyr përpara për afrimin, për fillim negociatave, si të Maqedonisë, ashtu edhe Shqipërisë, edhe ne i dim cilat hale i ka pas edhe Gjermania për t'i bin gjithë shtetet antare që të arrim deri te ky moment, edhe është moment shqetësues. Përfitim e ka plot, me vetë faktin që sot u promovu një sumë realisht e madhe e cila i dedikohet, do t'i dedikohet Ballkanit Perëndimor, prej 9 miliardë eurosh, si e sqaroi edhe kryeministri Zaev, ajo me investime tjera mund të arris shumë deri në 20 miliard. Për mua është si them inkurajuese se do të ketë investime në infrastrukturë dhe në zhvillim ekonomik të gjelbërt. Domethënë për disa sende do të jemi në mënyrë edhe më të avancuar se edhe disa shtete të cilët janë bë vonë antare të Unionit Evropian. Domethënë do të kemi investime në zhvillim ekonomik, në industri, po ajo industri do të jetë industri e gjelbërt, që është fakt fundja fundit edhe ardhmëria e gjithë industrive në Ballkan. Tash me ndryshimin edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mendoj se do të jetë shtypja edhe më e madhe, që edhe industria zhvillohet në drejtimin e zvoglimit të emisioneve të karbon dioksidit. Gjithë njëre qëllim të mbrojtjes të ambientit. Qëfë tash të ne ma shumë si opinion mirime me qështje politike, edhe të aki komuniter, qështja politike, drejtë të njeri, u gjysori, kështë më rath, një për pjesën më të randa, të përmbushjes të aki komunitar është mbrojtja e mjedisit. Pra në Maqedonia do të ketë përfitim edhe në parafrimin me Unionin Evropian, ne kemi disa projekte, për shembull Maqedonia, cili do t'i ndihmojnë ta tejkaloj atë klaster që ka të bëjë me mbrojtjen e ambientit, për shembull është kjo
që planifikohet usjellësi i shkupit, pastrimi usjellësi i shkupit është një investim kapital shumë i madh. Domethënë në atë sferë e cila realisht është më e rëndë, e cila edhe shteteve tjera u ka kërku shumë më shumë kohë se sa ne, për shembull, kemi pas vëmendjen të parafrimi i Çekis, Rumunis, Bugaris, për ato çështje nuk kemi qenë shumë të involvuar më shumë mirë me çështje politike, po kjo tema shumë e rëndësishme dhe mendoj se është përfitim për Ballkanin edhe fazën e antarësimit plot edhe mbajtjes negociateve gjithë se si mund të shkurtojnë nëse ato fonde përdoren ashtu si janë planifikuar. Si shduat. Zli Sefer, situata me koronavirusin ka ndikuar drejt për drejt që edhe takimet e nivelit të lartë, si që është edhe rasti me samitin e Sofjes, të mbahen online. Në këtë samit, përmes online portalit ishte pranishme dhe kancelaria gjermane Angela Merkel, mirë po kryeministri i Maqedonisë Veriut ka dashur dhe realizoi që të jetë fizikisht prezent në samitin e Sofjes, me siguri se të japë një mesazh ndoshta edhe më të qartë se dy vendet bashkëpunojnë dhe po haprojnë së bashku drejt Brukselit. Çka do të thotë kjo në praktik? Si çdo gjë tjetër, jemi duke hyrë ose vetëm jemi adaptuar në realitetin e ri me cilën jetojmë dhe nevojën për përshtatje gatisë të përditshmërisë tonë në suazat mbrojtjes së shëndetit, por edhe të funksionimit në formë ndryshe edhe për punët të cilët ka ekzistuar një princip tjetër. Natyrisht që ky proces kaloi nën hijen edhe të pandemisë, deri mbrëm faktikisht ishte jo e qartë nëse do të udhtoi ose jo edhe kryeministri drejt Sofjes. Mirë po pas marrjes së testit negativ të kryeministrit Borisov, pasi u vërtetu që e ka të kalu sfidën e koronavirusit, u vendosë që të mbahet që të jem fizikisht edhe delegacioni i Republikës së Maqedonisë Veriut. Pesha e procesit të Berlinit është se është një platformë jashtëzakonisht e fuqishme, duke marrë parasysh që edhe dy vendet më kryesore kanë një impenjim të drejtë për drejtë në shtyrjen para të procesit, të këtij procesi, siç është Gjermania dhe Franca, dhe natyrisht që për vendet e Ballkanit Perëndimor është një katalizator i rifokusimit të Europës në drejt këtij regjioni. Ne nuk duhet harrojmë që ajo u lansua në gusht të vitit 2014, në një kohë kur Ballkani Perëndimor kishte humbur rrugën në oborin e vet dhe kishim shtete, Maqedonia ishte shteti i robruar, Shqipëria ishte larg nga ky moment që gjendet sot, Serbia me të njëjtat probleme kështu me radhë, dhe procesi i Berlinit e rikthente Europën në Ballkan për një vëmendje më të shtuar. Ashtu siç kaluan proceset paraprake, ky samit i sivjetshëm, natyrisht që fokusi do të ishte tek ekonomia, sepse edhe kriza ekonomike e cila i kaplon, jo vetëm i ka kapluar edhe shtetet evropiane, por edhe Ballkanin Perëndimor, do të kërkojë një fokus më të madh drejt ekonomisë. Projektet infrastrukturore, të cilët disi ishin një e largët e këtij regjioni, për shkak se shumica e projekteve ishin në shkallë shumë të vogël në aspektin e konstruktit financiar, mirë po edhe nuk kishte investime aq shumë të mëdha infrastrukturore të drejtë për drejta të kësaj sasi edhe këtij volumi i cilit planifikohet tani. Dhe gjithsesi, nëse implementimi i këtyre projekteve do të filloj të bëhet në një kohë të afërt, do të jetë një impakt i jashtëzakonshëm për zhvillimin ekonomik. Po, zotë Albert, qëllimi kryesor i procesit të Berlinit ka të bëjë me bashkëpunimin e ngushtë ndërsjellë të vendeve të Ballkanit Perëndimor, sidomos në krijimin e një komuniteti të biznesit të përbashkët, nga të cilët do të kenë përfitim bizneset dhe qytetarët. Më konkretisht, si pritet ai beneficion i qytetarëve nga gjitha nënshkrimet e një sër dokumentesh dhe memorandumesh për bashkëpunim? Dhe më thonë, ku ka levizje më të lirë ekonomike, ku
ku ka që mund të ketë edhe investime rajonale, të cilët janë, që mund korridoret infrastrukturore janë investime rajonale. Ju mund bëni ndonjë rrugë deri në kufi, nëse pala tjetër nuk i përgjigjet, ku të keni bërë? Po. A Maqedonia ka pas disa defekte në drejtim, korridori i 8, korridori i cili për shembull u përmend edhe nga ministri i punëve të jashtme e Bugarisë. Korridori i 8 në Maqedoni nuk është lëviz. Korridori i 8 nuk kupton lidhjen e Maqedonisë si me Bugarinë ashtu edhe me Shqipërinë. Ne e kemi si pasoj mentale prej i Jugosllavisë, e shohim hartën gjeografike veri jug, dhe se lidhje perëndim nuk ka pas lëviz. Domethënë e Kurudha për kufi me Bugarinë bëhet që 30 vjet nuk ka lëviz. Vitet e fundit ka një përkushtim spaku pak më të madh, besoj se do të punohet në mënyrë më serioze, ka përkushtim edhe për linjen për në Pogradec, një linje që ka ekzistuar për shembull deri vitin 45 ose 48, nuk e di kur ka qenë, edhe është ndërprerë, ka qenë vendim politik, po nga ana tjetër zhvillimi ekonomik edhe nevoja për zhvillim ekonomik nën kupton e hapjen e këtyre korridoreve. E, po nëse aty keni qasje rajonale, edhe nëse keni qasje një shtetnore, ka qasje ndryshme. Jo dini sa mund u dha për shembull që të iniciohet lidhja me portin e Durrësit të Serbisë, biletën në Washington në një takim i cili ishte një rancie tjetër, kjo që temë u ngrit edhe veç ka lëvizje, kemi një zyrë për investime cilë është e hapun në Beograd e cilë miret me fizibilitit, studimin e këtit projekti. Koridoret rrugore nuk janë vetmet, e kurudhoret, energetiket, janë qasje cilët janë qasje rajonale. Nga ana tjetër, thjeshtimi i procedurave të lëvizjes ndërkufitare nënkupton ngritjen e kapacitetit të biznesit për lëvizje më të lirë. Ta shohim nga perspektiva e Maqedonisë, ne jemi një vend që ka vend agrar, ti thuaj, të cilit i nevojitet lëvizje shpejt ndërkufitare. Jo, nëse mlidhni prodhime bujqësore dhe ato ungelin kufi 3 ditë nga njëna, 2 nga ana tjetër, ato veç mund t'i ktheni. E shumë sende tjera, nëse keni përdorimin e landve industriale që le përdoren 2-3 cikle, një cikl mund tjetë Maqedoni, tjetëri mund tjetë Shqipëri, i treti në Kosovë, kështë më ratë, dhe më thonë, e lehtësojnë biznisin, nësa ajo përforcohet edhe me këto linjet që thanë investuese për ndërmarjet, ajo t'ishte edhe benefit edhe maj madhë, se kurit e tregu edhe interesi investitorve matë mdhej, bëhet edhe maj madhë, tash nëse është në investitor cili investon miliarda, ajo nuk i investon ato një shtetë asë 2 milion, asë 3 milion, asë 5 milion, po për një trek, 20 milion, realisht ato investime mund bëhen, ne për atë kemi evidente edhe në ish Jugoslavi, kur jam bëhe investimet, nuk jam bëhet njëtat në 6 republikat dhe 2 krajinat, për jam bëhet disa investime, një republik, investime tjera republikën tjetër, po tregu ka qenë 25 milion, edhe ka pas përfitim matë ekonomik. Ashtu që ka aspekti i përfitimeve ekonomike, mundësive për zhvillim, edhe lidhjes më të mirë të mbrëmshme, gjithsesi se ky proces është përfitues. Tash, ky ka qenë ndërhien si edhe të koronavirusit, po ashtu edhe të tensioneve. Unë mendoj se një prej shkaqeve që Zaev insistoi të jetë atje, nuk ishte vetëm ta tregon bashkë organizimin e këtij samiti, po ishte edhe nevoja, siç e shohim, ai ka ngelë edhe akoma në Sofje për bisedime më intensive me kryeministrin Borisov, eventualisht për ta gjetë mënyrën për të kalu kjo blokadë momentit e cila ekziston. Si Sefer, duke patur parasysh ambientin politik në pothuajse në të gjitha vendet e Ballkanit perëndimor, sa do të jetë e realt dhe sa duhet kohë të kaloj që investimet e përbashkëta kapitale të bëjnë një realitet në këtë rajon? Po, ajo më varet shumë prej kapaciteteve të vetë shteteve, të cilët do të duhet realisht, ajo është një procedur pak më komplekse, burokratike, sepse merë para cilët i përkasin ose janë mbledhur nga taksa paguës tjerë, dhe realisht procesi deri tek arritja e atyre fondeve është proces pak më burokratik dhe kërkon një ndoshta është një sfidë në vete edhe për tërheqjen e atyre ose shfrytëzimin e atyre mjeteve. Megjithatë, për sa i përket urgjencës dhe ndoshta do të thoja edhe
këtij vullneti i cili po tregohet edhe nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian, ndoshta do të shohim shumë shpejt që këto investime të bëhen realitet dhe të fillojnë të implementohen. Për ndryshe, fatkeqësisht shteti jonë është një nga shtetet më të dobta në aspekt të shfrytëzimit të mjeteve të cilët i vendosen në dispozicion nga Bashkimi Evropian, dhe kjo kryesisht ndodhen për shkak të thënë më but nga forma e mundshme, nga administrata jo efikase e cila është. Po, edhe marë në përgjithësi dhe nuk mund të lavdrojmë edhe asë edhe me thitjen e fondeve i pa fondeve që bëjnë nga bashkimi. Po, dhe më thënë, administrata jonë po të regohet e pa jo efikase ose jo efikase në tërhekjen e atyre e fondeve të cilat fonde ngelin të pashfrytëzuara. Dhe këtu unë shpresoj që do të ketë ndonjë mekanizëm tjetër i cili do të vendoset në funksion të paktën nga Bashkimi Evropian, nga Komisioni Evropian, për të mundur që të bëhet e mundur që këto fonde të vendosen sa më shpejt në përdorim. Por duke marrë parasysh se për shembull korridori 8 është e përfshirë edhe Bullgaria, mendoj që ky proces do të ecë të paktën në këtë aspekt do të ecë pak më shpejt. Marë në përgjithësi dhe pse samiti i Sofjes në kuadër të procesit të Berlinit, qëllimin kryesore kishte transformimin, ta them, kushtimisht ekonomik të rajonit, të vendeve të Balkanit perëndimor, në këtë samit nuk munguan edhe mesazhet politike. Disa herë në Sofje u ritheksua domosdoshmëria për të kalimin e mosmarrveshjeve të vendeve të rajonit, si për problemet e tashme, po ashtu edhe të së kaluarës. Po para se të kthehemi për ta marrë vlerësimin tuaj për këtë çështje politike, po do ta kisha lutur regjin nëse ka mundësi të na e lëshoj deklaratën e kancelares gjermane Angela Merkel, të cilën e ka dhënë sot në samitin e Sofjes për bashkëpunimin politik të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Procesi i Berlinit gjithmonë lidhet me pajtesën nga keqkuptime dhe trashëgimitë nga e kaluara, dhe shpresoj se ky proces do të vazhdoj. Ajo që dua të them për rajonin është se duhet të pajtoheni, mos e haroni këtë, pasi që është teje i rëndësishëm. Zoti Albert, kancelaria gjermane ishte shumë e shkurt, por me një mesazh shumë transparent dhe të drejtë për drejtë. Ju tha uluni dhe bisedoni për çdo problem që keni. Shkëtash është shumë e qartë se presionet bënë në të dy palët, unë besoj në këtë moment se presionet më i madh i bëhet Bugaris, se sa që i bëhet Maqedonisë. Po gjithsesi edhe Maqedonia nuk është imune ndaj presioneve. Gjithsesi edhe personalisht për kancelaren Merkel është me rëndësi që ky proces i fillimit negociatave mos bllokohet. Mos harrojmë që se çfarë trauma shkaluan disa premiqve tanë më të mirë në Union Evropian, që ne ta marrim si ne ashtu edhe Shqipëria, edhe atë ishte herën e tretë, jo për herës parë, mos harrojmë që ka ndodhi tetor, vitit kaluar, miret ftesa, të fillojnë negociatat, e tash ky problem u para gjithë fund, fatkesish ky u koincidoi edhe me një farë shpallje të zgjedhjeve në Bugari, dhe kjo është gjithë pjesë e si pas me e saj kampanjë, po e një pjesë e cila lënë pasoja cila mund zhvillojnë drejtim jo të dëshirushëm në të ardhme. Ne shofim se ai, si them, shtytësi ma i math, prejnë fillim i edhe suportusi ma i math i zajevit, që të hyje në regullimin e qështjeve fëqinsore, si me Bugarin, me Greqin, përveshën e parë që në shytë i zajevi ishte me Kosovën, nuk ishte asë me Bugarin, ku edhe me Kosovën disa marveshtje shumë rëndësi unë në shkrujten, mendoj se 13 ishin në që është në fillim të mandatit ti të parë, po e shofim se Borisovi është i përmbajtun, unë nuk besoj se është i përmbajtun se ka ndryshu mendim, po është thjeshtë politikani Balkanit i cili ruhet edhe për ardhmërinë e vetë politike. Mos harrojmë se prej dy kryeministrave cilët e nënshkruajtën marrëveshjen e Prespës, njëri nuk është kryeministër. Ciprasi e pagoi atë, si them, cehun politik për nëshkrimin e marveshtjes. Gana tjetër, mendoj se Borisovi është maj kujdeshëm mëse bënat. Fatkeqësisht, është maj kujdeshëm, se mendoj se nëse kjo ndodh, ata shansët, unë akome jam optimist se mund të kalohet, po shansët janë ta shumë dvogla. Nëse ndodh që Bugaria ta blokoj Maqedoninë, kjo të ketë pasoja
shumë më të randa se marrëdhëniet me Greqinë, se kjo do të ketë pasoja të randa për marrëdhënien ndërmjet dy popujve, Bugarë dhe Maqedonës, edhe janë pikrisht ato marrëdhënie të cilat me insistimin edhe me kurajon e Borisovit edhe Zaevit, këto 3-4 vitet e fundit fillun edhe të zbuten, se janë marrëdhënie të cilat nuk kanë qenë nivelin e duhur qysh prej vitit 1925. Domethënë, ka qenë pjesë e historisë, me zhvillimit saj, këto tensione, këto mos marveshtje, nuk ka qenë e rasti se është zhvillu deri në atë nivel, që për shumë dy shtetet të arinë këtë moment. Nga nga tjetër, anketat në Bugari të regojnë se 87% duket. Po. Bugarve nuk janë për kompromis këti loj, e tash nëse juve të kush para zjedhjeve u thotë se 87% të elektoratit toj. Tash nuk besoj unë se Borisovi do të bëndë një ndrim, këshu si temë, rënësor, radikal. Rënësor, qëndrimeve ti. Po nga nga tjetër, brenda koalicionit vetë, e ka njerën i cili është shumë i zëshëm, dhe ka qenë i zëshëm këto 20, edhe pse është prej një partije marginale, po prapë se prapë... Edhe vazhdojnë të jetë i zëshëm edhe pas për fundimit samitit. Për narrativin mund edhe të flasim, se këtu bëhet një uti si që bëhet gjdo herë. Dikush folë për temën A, dikush folë për temën B, dikush për temën C, urasisht e pash, për shembull, kur është kodifiku gjua Bugare. Tash ne mendojmë se është gjua vjetë, 1899 është kodifiku, 1900, gjua Shqipe me Kongresin e Manastirit. Do të thonë, fusin tema në opinion, tema cilat janë tema shkencore, nuk mund të janë mënyrë objektive, kur nuk jeni i profesionit edhe t'i debatoni ato. Do të thonë, kodifikimi një gjuhe, krimi një gjuhe, eksistenca një gjuhe, të folit e një gjuhe, janë temat ndryshme. Po prapë them, Karakaçanovi prej ambicjeve të veta politike, është ma i zëshëm Borisovi përshka këtë kujdesit vetë politikë, është ma pak i zëshëm. Prezidenti, tashë në Bugarike, një orientime edhe të lindjes edhe të përëndimit. Tashë shdo qëtari cili, ion i cili e shef politike në Bugare, e din se edhe a që ka rrima, cilat sëndojnë edhe ka lindja. Se një tenzion ma afatgjat në dërmjet Bugarisë edhe Maqonisë, nuk i shkon për interesja së Maqonisë, asë Bugarisë, mund të shkon disë shteteve tjerat cilat insistojnë të egzistojnë në tenzione. Sa të palogjikshme me qenë ato, prapë se prapë efekti tyre mund tjetë shkatrus, nëse Maqonia merë blokat për Bugarisë. Me këtë narrativ cilën Bugaria, cilat disa eksponent Bugarisë, nuk kuptu këtu edhe Ministreshën punëve të jashtëme, e përdorin, a i do të lem pasuja ma fagjate, jo vetëm dështetnore, se ne e pamë se me Bugarin, me Greqinu në shkryt marveshtje e prespës, u bënë dy vizita, edhe të gjithë me mëzi presin të hapen kufit shkën në Greqi, edhe të knaqen me Greqin. Kjo me Bugarin do të ketë pikrisht përshka këtë historis, edhe sistemi të arsimor, edhe një do stereotipave cilat që në zhvillu, edhe në Maqoni, duhet jemi sinqert, po edhe në Bugari, mund të e pasoja shumë matranda që nuk do të përforcojshin qëllimin e procesit Berlinit ndërmjet Maqonisë dhe Bugarisë. Do t'i sefer, kancelara Merkel disa herë pas se liderët e Balkanit perëndimor kove të fundit, viteve të fundit, janë në praktik duke të treguar një përgjithësi. Detyrat që i marin apo obligimet që i kanë. Sa është kjo inkurajuese për politikë bërjen në këtë rajon? Ndoshta edhe jo aq shumë. Duke u nisur nga fakti që vetë Borisov, që është një nga presidentet më të fuqishëm të këtij rajoni, me impakt më të madh në këtë rajon, nuk arrin të ngrihet mbi politikën e brendshme ditore të Bugarisë dhe vendos një kontekst regional Maqedoninë e Veriut duke paralemruar një blokat, të regon që fatkesisht vazhdojmë ende të mbetemi të kato perceptimet të cilët më parë kanë qenë për politikanët e Balkanit. Me gjithat, relaksimi që erdi në rajon pas marveshjes e prespës dhe antarësimit të Maqedonisë në NATO, disi duket se i ngarkon
te kalimi atë konteksti sikur ishte një ventil shpërthimi për kompletat negativitet edhe energji negative që ishte mbledhur në rajon. Tani kjo bllokadë paralajmëruar e Greqisë e rikthen atë shijen e hidhur të asaj kohe të pasigurisë dhe të mos pasjes një perspektive të qartë për integrim në Bashkimin Evropian. Megjithse unë mendoj se do gjenden forma dhe mënyra për të tejkaluar edhe ky kontest. Edhe unë vazhdoj të mbetem optimist që nëse jo tani në samitin e përgjithshëm do të ketë në samitin e dhjetorit do të gjendet një kompromis dhe Gjermania do ta marrë atë simbolik për cilën lufton, që është fillimi i negociatave me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë gjatë presidencës së saj me Këshillin Evropian. Kështu që megjithatë vlen të theksohet se është kontekst historik, është përfshin shumë aspekte emocionale dhe të cilat i tangojnë drejt për drejt qytetarët edhe të Bullgarisë edhe të Maqedonisë. Është fakt që edhe në Maqedoni, posaçërisht në Maqedoni, një pjesë e historisë është ende peng i një mentaliteti ose të një mendësie të imponuar nga ish Jugoslavia, e kryesisht Serbia, dhe ne duhet të dimë se gjithmonë në Maqedoni ka pasur dy pole kryesore të influencës posaçërisht ndaj qytetarëve të bashkëqytetarëve maqedonas, dhe ajo ka qenë poli influencës së Serbisë dhe të Bullgarisë. Tani me këtë që e bën realisht Bullgaria ose që e paralajmëron bllokadën e mundshme, sikur e jep të gatshme ja servon Serbisë influencën kundrejt Maqedonisë, duke krijuar armiqësi edhe më të mëdha dhe faktikisht duke i vërtetuar të gjitha ato imponime historike të cilët kanë ardhur nga ish sistemi, që kanë pasur natyrisht për qëllim armiqësimin e Maqedonasve, duke qenë më të afërt me Bugarët, që të mos ngelin në influencën, se faktikisht në atë kohë ka pasur, do të vinte edhe deri në pretendime territoriale ndaj Jugoslavisë atëhershme, sikur një pjesë e madhe e popullatës të ishte në influencën e Bullgarisë. E tash nëse i shohim nga kjo prizëm, kompromisi duhet kërkohet dikundi në mes. Dhe aty është edhe mesazhi i kancelares Merkel se duhet shihet përpara, por duhet qartësuar edhe gjërat nga e kaluara për të mos i bartur edhe në të ardhmen të njëjtat probleme me të cilët përballemi sot. Dhe Gjermania me Francën janë shembulli më i mirë i mundshëm i tejkalimit të këtyre armiqësive ndërmjet dy shteteve fqinje. Po, pas dërgimit të mesazheve nga samiti i Sofjes për gjetjen e një kompromisi, a ekzistojnë forca politike, elita politike si në Maqedoninë e Veriut, po ashtu edhe në Bullgari, për të gjetur një kompromis, për të gjetur një gjuhë të përbashkët. Por para se ta marr përgjigjen e juaj, unë sërish do të kisha lutur regjin, nëse ka mundësi të na lëshon deklaratat e përbashkëta të kryeministit Zaev dhe atij bullgar Borisov në takimin e Sofjes. Zagrebski od summit vë maj. Samiti i Zagrebit në maj dhe pagoja inovative për zgjerim nga Komisioni Evropian këtë vjesht, një plan serios investues dhe përpjekjet e kryesimit gjerman me Bayern. Të gjitha këto paraqesin mundësi të shkëlqyer që rajoni Ballkanit Perëndimor sigurt të përparoj drejt Unionit. Duke marrë gjithë këtë parasysh, besoj se kemi impuls të ri për të lirë si edhe një përkraje politike evidente për procesin e zgjerimit dhe për zbatimin e bisedimeve drejt antarësimit. Ky shans duhet rrëmbyer dhe ta shfrytëzojmë për të mirën e të gjithë qytetarëve. Si negociator i procesit të Berlinit, Bullgaria është e prirur nga dëshira të ndihmojë shtetet e rajonit në rrugën e tyre drejt eurointegrimit si dhe të përforcon marrëdhëniet ndërfqinësore, bashkëpunimin dhe sigurinë rajonale të cilat bëhen akoma më të rëndësishme kundrej sfidave të përbashkëta. Zoti Albert, kryeministri i Maqedonisë Zaja thotë duhet ta rrëmbejmë këtë shans që na është dhënë për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare midis Maqedonisë së Veriut dhe Bashkimit Evropian. Ndërkohë kryeministri bullgar Borisov shpreson: mes rrëmbimit
dhe shpresës. Ku mund të arrije diçka një te kompromisi, shef, jo se këto nuk ka mundësi për të gjetë kompromis. Nuk është ky kontest i pasgjithshëm. Këtu duhet pak racionalitet nga të dyja palët, si ka pas maqëni influencat sistemit, të asaj narrativit Beogradit për t'indajt këto dy pjesë, ashtu ka pasë mugari një narrativ i cili ka qenë i avrën me narrativin rus, i cili ka tentuar që t'a largoj, që t'i largoj këto dy pjesë, tash nuk është e rastit, që për shembull ke mund të shkosh me tren prej Vienën në Athinë, nuk ke mund të shkosh me tren prej Shkupin Sofje. A 40 vjet para saj kanë qenë pjesë e një imperie. Domethënë, janë pasoja historike të cilat ne tash duhet t'i marrim. Fundja fundit, zhvillimi shoqënor nën kupton edhe zhvillimin e vetdijes. Maqedonia ka një vetdije, pavarësisht ajo a pëlqen Bullgari ose jo, e cila është vetanake, e definuar, edhe ti atë mund ta pranosh ose nuk mund ta pranosh. Deri tash ne kemi pas qëndrime prej palës bullgare, po bile edhe prej ministreshës punëve të jashtme, se është një realitet i cili është prezent. A u pëlqen, a s'u pëlqen, fundja fundit edhe të ne shqiptarët ka dilema të mbrenqme, shekullore, po ato e dilema cilat nuk e pengojnë zhvillimin më të tjeshëm shoqëror. Kur ka ashtu dilema, shqiptarët e tregojnë nga shmërin edhe balafaqohen me ato tema. E ta shtu duhet kompromisit bëhet ka të dy paletu. Unë e pashë reakcionin në për disa emisione, disa intelektualve, Macedonas, për edhe disa politikanve, për një nen i cili është i përmendur eventualisht për atë marveshtje e cila është prezentu në Berlin, është pranu në Berlin, pas ne pas këthimit të ministreshës si jashtë me Bugaren në Sofje, është kundërshtu, ku thot se gjua Macedonë është kodifiku vitin 1925, që është e vërtet, nuk është rend, po edhe gjua Bugare është kodifiku, thash pare se kërkova në Wikipedia, 25 vite më herë. Po, 25 vite më herë, jo 5 shekuj më herë. Identitetet kombëtare nuk formohen për 20 vjet, 30 vjet. Ato zhvillohen, mbi ndërtohen, e kështu me radhë, kështu me radhë. Tash nuk mund të flasim në mënyrë objektive, racionale. Ju nuk mund të kontestoni identitet të hujtë. Të ne ka pas tendenca edhe për bashkëqytetarë tonë, jo ai nuk është shqiptar, jo ai nuk është turk, jo ai nuk është maqedon. Ajo është çështje individuale, se kush duhet të edhe fundja fundit edhe me vlera evropiane. Nëse bashkëqytetarët tonë ndjejnë kështu, është drejta aty në ndjenjë kështu, nuk ka kush ta konteston. Po se mund të gjenë vordingun, i cili do të uajape qytetarëve të Bugarisë mundësin prap në mënyrën e vete të qasin asaj fjalie, ndërsa që bashkëqytetarëve tonë Macedonas në mënyrën ndryshe po të vete të qasin të të njëjtës vërtet, ajo është e drejt e mendimit lirë. Edhe ashtu drejta ju keni në për Evropë plot. Fundja fundin, mbas luftës ditë botënore, ka pas ndryshime teritoresh. Ka pas pjesë e Gjermanisë është tash në Poloninë, e sot me ka një pjesë, që ka një pjesë e Gjermanisë, është ishull teritor sovran i Rusisë, Kaliningradi, a është mrenda Gjermanisë, po është teritor rusë. Me thonë, kompromiset duhet gjenë, pa to nuk mund t'imponohen, si pas me, nuk duhet t'imponohen në mënyrë arbitrare kështu, si lejnë pasoja negative. Ato mund t'gjenerojnë një sistem rezistent, revolt, që edhe kryeministri Zaev mos e ketë mundësinë të bënë ndonjë kompromis, edhe do të shkaktoj ngadalësimin e procesit tonë e reintegrues, nga ana tjetër do të ketë efekt mafa gjatë negativ ndaj marrëdhënieve bugaro-maqedonase. Flas për marrëdhëniet jo vetëm ndërshtetënore, ndërmjet Republikës Maqedonisë së Veriut edhe Republikës Bugarisë, po edhe ndërmjet maqedonasëve dhe bugarëve, që si thasë i Ferit do t'i vërtetonte ato tezat cilët janë plasuar këtu prej Beogradit. Nuk kanë qenë ato gjenjuin e vendase, se fundja fundit luftat balkanike nuk i kam bë bugarët me Macedonët, për i kam bë bugarët me sërbët, në shtrit e cilive ka pas Macedonët, edhe të bugarët, edhe sërbët, edhe të greket. Për intereset për luftën kanë qenë interese shtetënore të aty në tri shteteve, e tash Macedonia ka qenë pjesë e Federatës Jugoslave, edhe narrativi i Beogradit ka qenë ai narrativ cilën ne kemi mësu edhe unë edhe ti në shkollë fillore dhe të mesme kur kemi qenë në shkollë. Po, është proces për të tërhiqë ato stereotipe, gjithsesi ato stereotipe nuk tërhiqen me kushtzime, me blokada, po me një qasje të mirë. Dhe mendoj se qasjen cilën e ka pas kryeministri Borisov deri tash
ka qenë qasje e cila është përshëndetë edhe nga Maqedonësit. Ai në asnjë moment nuk ka thënë Borisovi se Kozilovçevi është Maqedonas ose është Bugar, a ka qenë, ka thënë se është i përbashkët. Para 10 vjet ta kishte thënë atë qëndrim dhe një politikan Maqedonas, në ta kishin sulmu. Po qasja cilën e kishte Borisovi, ishte qasja i cila ishte ma miqësore dhe qasja i cila i bënte qytetarët e Maqedonas ta pranojnë në mënyrë më të lehtë. Në më thonë është procesaj, edhe unë nuk mendoj se ai proces, edhe nëse detyrohet Maqedonia, se s'ka mënyrë si detyrohet, edhe pa kushtet që ta të nashkru një marveshtje të tilë, po edhe nëse detyrohet, efektet prapë do të ishin negative. Ne do t'i vazhdojshim proceset integruese, do t'i fillojshim negociatat, por mardhanjet bugaro-maqedonase, flasjet një kume, do t'ishin ftohura për një periudhë shumë atë gjatë. Zoti Sefer, sa e pengojnë arritjen e një kompromisi, e arritjes e një gjuhe të përbashkët, për çfarë do të qoftë problemi, po dhe për problemin konkret midis Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë për çështjen e gjuhës dhe identitetit, deklaratat ndoshta do të thoshë në thojza të pamatura të individëve, qoftë në Bullgari apo edhe në Maqedoni. Jo më larg se sot pas përfundimit të samitit në Sofje, kemi sërish deklaratën e ministrit të mbrojtjes së Bullgarisë Karakaçanov, i cili thot se ne kemi vënë kushte, ato duhet të plotësohen, ne nuk jemi kandidat, por është Maqedonia e Veriut kandidat për antarësim në BE dhe ata duhen të bëjnë kompromis, kompromis të një anshëm. Por nuk duhet të anashkalojmë edhe qëndrimet e opozitës maqedonase në Maqedoninë e Veriut, të cilët edhe gjatë ditës së mbajtjes së samitit referojnë dalin me disa lajme që thjesht të largojnë nga arritja e kompromisit se sa që afrojnë qëndrimin. Natyrisht, këto tema janë tema të preferuara të populistëve dhe posaçërisht nacionalistëve, dhe të tillë në Ballkan kemi sa të duash. Dhe rallë është dikush prej politikanëve i cili nuk është afër populizmit dhe nacionalizmit si armë kryesisht për të ardhur dhe për të mbajtur pushtetin. Dhe në këtë prizmë duhet i shohim edhe këto deklarata, posaçërisht tani që në Bullgari zhvillohet një kampanjë elektorale dhe do të ketë zgjedhje së shpejti. Dhe natyrisht Karakaçanov nga një parti marginale, një parti e vogël e koalicionit të qeverisë bullgare, natyrisht kërkon protagonizëm për të arritur të mbledhë sa më shumë vota dhe ne duhet ta shqyrtojmë nga ajo prizmë. A i dëmton? Natyrisht që i dëmton. Mirë po, sërish them se ne nuk duhet të harojmë nga buron konflikti ose kjo mos durim ndërmjet bugarve dhe maqedonasve. Dhe është një imponim historik për interesa të caktuara të një kohë. Dhe sfera e influencës së Bullgarisë, duke marë parasysh edhe gjithë krizën ekonomike të cilën e kaloi Bullgaria, derisa arriti të bëhet shtet europian, ishte marginal. Në gjatë kohës regjimit Jugoslavis, Maqedonasit të cilët kanë pasur bindje pro-bugare, janë përndjekur njëjtë si shqiptarët, si iridentiste njërët të cilët kanë punuar kunder pushtetit. Do me thënë, është ushqyër sistematikisht dhe me një strategji të qartë shtetërore për tu larguar këto dy popuj. Me gjithat, regioni nuk mund të hump nga të i kalimi këtyre mos marveshjeve të tanishme mes Bullgarisë dhe Maqedonisë, dhe mendoj se do të jetë edhe më mirë, shumë më mirë për gjithë në region, me përjashtim ndoshta të Serbisë, që do të rivendoset një bosht i ri bashkëpunimit, posaçërisht bosht i korridorit 8, që është Bullgaria me Shqipërinë, një ndërlidhje e një teritori edhe në aspekt infrastrukturor, por edhe në aspekt gjeopolitik. Prandaj mendoj se gabim qasja bugare është e gabuar, e shpejtuar dhe e pakta jo në kohën e duhur. Në qoftë se Maqedonia vërtet është kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian, por nuk është kandidat në Akademi të Historisë ose dikund tjetër. Këto janë çështje
dhe kontekste të cilat i takojnë shkencës dhe ashtu si që than atëherë kure nënshkruaj të marrëveshjen për bashkëpunim të mirë mes Bugarisë dhe Serbisë, por edhe si që thuhet është një regull universal i politikëbërjes së mirë dhe fqinjësisë së mirë që politikanët të rinë sa më larkë historisë. Prandaj ka një komision i veçantë me njërës profesionist, shkencor, unë kam një respekt veçantë për, sidomos për antarët, nuk i kam djegur antarët e Bugarisë në atë komision, por antarët e Republikës e Maqedonisë janë goxhat pregaditur me një qasje moderne ndaj historisë, me interpretim modern të historisë dhe jo me populizmat dhe folklorizmat të cilat jemi mësuar ta mësojmë në histori. Ndoshta kompromisi do tjetë tek rigjetja e një mekanizmi i cili do të vërteton se puna e komisionit do tjetë edhe më tej, do tjetë vazhdimësi dhe do t'jep Bugarisë një formë sigurie se ai komision do të prodhoj rezultate për ndoshta me një dinamik më të shpejt, më të madhe dhe do të ketë rezultate konkrete. Vlen të potencohet çfarë tha Karakaçanovi. Karakaçanovi tha ne kemi të parashtru vërejtje tona dhe nuk lëvizim. Po ai nuk i përsëriti cilat janë ato vërejtje. Se ai kur del në emision individual, ai thot do nebuloza, cilat i ka ai, tash del prej takimi zyrtar, sa ai sot a me qëllim, a pa qëllim e ka bë Berisojve, pa ishte i vetmi kapala Bugare i cili e priti delegacionin e Maqedonis, tash ne e dim se disa prej vërejtjeve të Bugaris jenë që nuk ka investime në infrastrukturë. Të bëhet, potencohet gjuhë e kodifikuar 1925. Dhe me tonë, kjo është një loje spinit politikë që ka ndodhë edhe të ne, kur dy vetë flasin për dy qështjet një teme, po me qëndrime të, jo qëndrime të kundër ta, po për dy qështjet ndryshme më renda një teme. Ashtu e bëri edhe aja, ashtu e bëri edhe ministresha e jashtme, dhe me tonë, kur folin kapacitet zyrtar, flasin për vërejtje, kur bëjnë debate politike, flasin për histori, se tash asë njëri për atyre që ishin sot 5-6 vetë në tavolinë, nuk është profesori historisë. Nga e dyta, nga ana tjetër, informatet e mija thunë se Karakaçanovi ka rrezik real mos e kaloj pragun për të hyrë në parlament. Tash për atë kjo është një luftë jetike, mundet është jetike edhe për opozitën e Maqedonisë, po unë mendoj se për çdo Bugar edhe Maqedonës cilët e dun etnikumin e vetë, duhet pak tjetë vendisuse mundësia që t'i bëjnë dam, t'u bëjnë dam mardhanjeve ndërsjela, që realisht, nëse ndosë që Bugaria të blokoj Maqedoninë për shkakt mos gatishmëris të pales Maqedonase, si që thotë Karakaçanovi të pranoj rënjën Bugare, gjyës Maqedonase, ajo të ketë efekt shumë ma fagjat, mundet të ka bashkë qytetarë tonë Maqedonas cilët e para pëlqenë në politikën Bugare, por politike cila negon atë burimorën, gjithësësit nuk mund të ketë efekt pozitiv. Ashtu që tash informon se Zaevi me Borisovi në basamitit kanë shku në drek. Unë realisht besojnë kapacitet në atyre dyve të gjenë një formulim i cili jo se do t'ishtë e formulim kompromisi, se këtu kompromis nuk mund të ketë kur keni dy qëndrime shkajshme, po formulim i cili atyne populistve dhe atyre shemull edhe Mugari, edhe Maqedoni, cilët duen këtë qështje të apolizojnë në atë nivel, sa që të kemë përfitim politik, do të minimizon. Uroj që mbas takimit, ose mbas të premte se Karakaçanovi insiston të bëhet edhe një takimi komisionit të ekspertëve të historisë, uroj që drejt premte ndalin me ndë një formulacion i cilit nuk do të ishte nënshtrut, nuk do të ishte humbës për asë një nëpallë, do të ishte formulacion i cili jep shpresë se disa qështje do zgjidhen, edhe realisht, dhe tash nuk mund të themi se në Maqedoni nuk ka gjuhë urejtje për Bugari, po nga ana tjetër nuk mund të themi se një pjesë asaj gjuhet urejtjes është e inicume për një zyrtari të lartë në Bugari, ose për Akademisë Shkencave, ose për deklaratës të parlamentit Bugarisë. Pra ne duhet qenë pak matë kujdeshëm, edhe kam besim se këto dy kanë kapacitet
ta gjenë një formulacion i cili do të ishte kështu dubios, nuk do të mundeshte. Ne duhet të shpejtojmë të integrohemi në Bashkimin Evropian para Serbisë, sepse nëse do të dalë Serbia, pasaj do të thotë se është dialekt i Serbisë dhe dy shtete anëtare do të kenë. Unë realisht nuk e kuptoj pse. Është faktet janë fakte. Të gjitha këto gjë janë jugoslave dhe gjithsesi që kanë pasur devijacione të ndryshme territoriale. Në Ballkan, ne mos harrojmë me antarësimin e Kipros, kishte një referendum bile në Kipro për bashkimin e Kipros edhe ashtu ti bashkohet Unionin Evropian, rezultati ishte negativ. Kipreja, kushtimisht turke, ngeli jashtë Unionin Evropian. Mund të ndodhe nesër Serbia ose Shqipëria nëse hynë njëna para tjetrës, ta blokojnë me çështje iracionale, se këto nuk janë çështje cilat janë pjesë e akij komuniter edhe e fqinësisë të mirë. Këto janë dilema historike nivelit kolektiv edhe individual. Nuk janë dilema se do të luftojnë Maqedonia dhe Bullgaria tash për territor. Këto luftojnë për territor historik, do të thënë për pjesë historike. Sa më u duk paradoksale, ajo mund neve të na shkaktojë një dam, jo vetëm afër shkurt, po edhe afër gjatë. Se thotë se feri mund ndodhet në mars. Formulacioni këto është i rëndë gjendet. Edhe në mars do dalin me kështu qëndrime. Edhe, do të thënë, do të hynë një drejtim për kot të gabushëm që do të ketë efekt negativ për dy palët, se nuk mund Bullgaria të tentojë të marrë primat rajonal këtu, se me madhësi Bullgaria është e vetmja e cila i konkuron Greqisë. Nuk mund të synojë ajo në primat nëse Greqia i ka marrëdhëniet e mira me Maqedoninë, me Shqipërinë, me Serbinë, a Bullgaria nuk i ka me Greqinë, me Maqedoninë, po bile edhe me Serbinë, s'keni ju primatet, se primati nuk nënkupton vetëm fuqinë e forcës, po edhe të ekonomisë, zhvillimit, kapacitetin për partnership. Zotë Jarebet, nëse pozicionet dhe qëndrimet e Ministrës e Punëve të Jashtme të Bullgarisë, Zakarieva dhe Ministrit të Mbrojtjes Karakaçanov, deri dikun dështë atë themë, të kuptueshme në këtë parafushat elektorale në Bullgari, atëre që ka po ndodhë me opozitën Macedona se këtu në vend? Miloshovski sot e shpërngull pak probleme dhe thot se mos marveshet me Sofis dhe Shkupit kanë të bëjnë edhe me mos pëlqimin e Shkupit për investime kapitale të Bullgarisë në Macedoninë e Veriut, në veçanti në sferën e energjetikës, ku përmenden edhe shumë amaramente financiare. Sa ka këtë bënë në realitetin? Ne imi mësu në politikë, ne japin shumë deklarata pa ushalë, pa me i... Unë mendoj se afërsia e Borisovit me Zaevin është ma e madhe se e Miloshovskit me Borisovin ose Miloshovskit me Zaevin. Nëse ka ashtu vërejtje se Maqedonia e blokon mënyrë institucionale në investim bulgar, si në energetik ose sistemin bankar, mendoj se vërejtja e parë Zaevit do t'i vinte nga Borisovi. E dyta, në Maqedoni nuk ka mënyrë ligjore si t'ju të blokoni ndo një investim. Sistemin bankar mundet edhe mundet, po do të këshim dhe gjuhu për atë, se nuk është ajo diçka që mund të mësheshet. E dyta, Zaevi, si kryeministri i Maqedonisë, nuk ka ndonjë interes investime që të pengon. Të pengon, se është paradoksale. Po nga anë e dytë, më vjen keq që edhe opozita në mënyrë negative, opozita e cila prej vitit 90, ka promovu një frymë madh ngrohtë me Bullgarinë, po flasë për VMRO në viteve të 90-ta. Kjo VMRO tash e vitit 2020 ka një qasje pak ka, si pas me e mandryshe, se ajo vend që ta ndihmon procesin e zbutjes të tenzioneve, të ngrohjes mardhanjeve, të parafrimit dy palve, ajo del me do deklarata cilat shkaktojnë veç ngritjen e tenzioneve, se atë qëndrim Miloshovskit në një medium Bullgari do ta transmeton, veç e është medium i cili është kunder Borisovi, për të thotë ne pse të ndimoj Maqedoninë, filloj negociatet kërë Maqedoninë i blokojnë investimet tonë. Në më tonë duhet tjenë pak matë kujdeshim, veç e është Miloshovski, cili ka tjenë minister i jashtëm, shkretari komisionit për mardhanje me jashtë, për politik të jashtëme. Ajtë duhet këtë përgjësie dhe matë madhe, po të temë, si ta se feri, ne këtu e minësu në Balkan, që zakonisht politikanët e kapin atë që është ma lehtë. Dë bëhesh pseudo-patriot, është shumë lehtë, po dë bëhesh patrioti përgjëtshëm, është rëndë, se patrioti përgjëtshëm duhet gjenë zgjidhja, jo të vetëm gjenë konteste ose komentare për qështje cilët janë rëndë për të zgjedhë. Në të sefer, në këtë periudhë, do shta pak me një vonesë, një javore, në opinion,
fillua të flitet edhe për non-paperin e përgatitur në Berlin dhe të dërzuar palës Macedonase dhe Bulgare. Cili është fati i këtij non-paperi? Sa janë të vërteta që ajo pas kthimit të delegacionit bulgar në Sofia dhe është lënë anash? Në analizën, në pikat e non-paperit, po thuaj se asgjë nuk ishte kontestuese për të bërë parë. Ne nuk kemi një vërtetim zyrtar, edhe pse në kuluaret politike flitet që ka ekzistuar një non-paper, po për sa kohë është non-paper, është non-paper. Ne thamë, për sa kohë që nuk keni vendosur firmën, ajo është subjekt edhe i ndryshimeve. Dhe të tillë me siguri ka pasur shumë më shumë, derisa është arritur në një verzion i cili ndoshta është pak më i afërt, dhe nëse ka qenë ekzistenca e një non-paperi të tillë dhe ka pasur një dakordsi, domethënë që palët janë afër zgjedhjes së marrëveshjes, ka mbetur vetëm pjesa që e thot Alberti, wordingut ose të narrativit me të cilin do ta prezantojnë atë para dy qytetarëve dhe të dy palët të dalin me kënaqësinë e fituesit. Sepse një marrëveshje e cila nuk është win-win për të dyja palët, është gjithmonë subjekt i vendosjes së barikadave, barierave për mos implementim të saj. Prandaj mendoj se do të gjendet në një formulë dhe mua ajo që më jep një përshtypje pozitive është interesi i madh i Gjermanisë dhe roli i saj në negocimin me spalëve, mediatimin me spalëve dhe kjo më tregon se ka një interes serios nga Gjermania që ta sheh posaçërisht Maqedoninë e Veriut duke hapruar drejt Bashkimit Evropian dhe kjo më jep një dozë sigurie se ky proces ndoshta edhe pse tani i pasigurt ta themi do të merr trajektorën e saj dhe ne do të duhet presim edhe shumë kështu momente të pasigurisë që do të kërkojnë impenjim dhe negociata, sepse ai është procesi i negociatave, ju do të duhet bindni 27 shtete tjera çdo vit gjatë gjithë kohës për përmbushjen e kritereve, për rezultatet të cilat keni arritur, për kornizën. Korniza është ende e pa miratuar dhe aty e bllokon Bulgaria, ne nuk e kemi parë ende kornizën negociuese. Pra do të jetë një proces, është një proces burokratik dhe transformativ, do të thoja. Dhe me ndryshimin e metodologjisë pas bllokimit që na bëri Franca në prill tetor, gjithsesi pritet që të ketë rezultate më të prekshme dhe më të shpejta gjatë procesit të negociatave. Dhe ne gjithsesi që jemi ato që po, ne jemi duke aplikuar dhe përfitimet më të mëdhaja përsëri do t'u vinë qytetarëve të Maqedonisë dhe shtetit në përgjithësi edhe nga procesi i negociatave, sepse ai është procesi, domethënë, unë kam thënë disa herë dhe po e ripërsëris, është fillimi i fundit të tranzicionit politik-ekonomik të Maqedonisë dhe aty do të ndahen shumë punë dhe do të ketë shumë momente të cilat do të jenë definuese për të ardhmen tonë, pra ai europianizimi i shoqërisë dhe shtetit në përgjithësi. Zoti Albert, në këto samite, takime të niveleve të larta rajonale që po mbahet, s'do mend se kjo është një shtytje, një mbështetje e madhe për vendet e Ballkanit Perëndimor drejt rrugës për antarësim në Bashkimin Evropian. Po është një fakt që nuk mund të mohohet se në këto takime po vërehet mos prezenca e Kosovës. Edhe në takimin e mbajtur dje midis kryeministrave Zaev, presidentit Vučić dhe kryeministrit Edi Rama, edhe pse u paralajmërua në disa media se ftesa i është dërguar edhe kryeministrit kosovar Hoti për të marrë pjesë në atë takim online, një gjë e tillë nuk ndodhi. Pse ende Kosova është jashtë këtyre takimeve? Jo, mendoj se Kosova nuk do të ndjehet jashtë, asçi duhet ta llogarisim se është jashtë. Por tash duhet të kemi mirë kuptim, Kosova këto ditë të fundit kalon në për një traum shëshërore, kolektive, me paraburgosjen e gjyrtarëve të lartë, fëtyreve eminente të Kosovës, edhe besoj që ajo duhet jetë
shkaku i mos prezencës të kryeministrit Hoti, ajo e mos gatishmërisë, se nuk ka pas një takim rajonal ose ndërkombëtar ku ka qenë edhe Kosova edhe Serbia në të njëjtin takim, edhe mendoj se Serbia në moment e ka pozitën aqë të ndjeshme sa që nuk do të bënd të ndëj budolëk, si që kemi pa edhe rastin, mos harëm të kishim, ishte para 2 vjetë, kur edhe zavënës kryeministri i Sajko Abujar Osmani nuk shkëmë i takim nga se... Nuk ishte prezent po... Po, i Kosovës. Mendoj se Serbia nuk është në atë pozitë tash, veqen ishte tash edhe në basë barimi cikli zgjedhorë në qytetë dhe bashkumet Amerikës, që të kërësoj... Edhe me riafirmimin e në marveshën e Washingtonit, ku taksativisht tuaj që Kosova dhe bëhet... Ashtu që nuk besoj se kësaj radhe shkaku është... Po, se ishte edhe deklarata e ministrit jashtëm shqiptar, Caka, i cili tha se pa prezencën e Kosovës nuk mund të flasin për një bashkëmin të mërfil të rajonar. Në kuptuar mos e Kosovës, jo mos prezencë, se mund më jeni prezent prej shkaqeve ndryshme. Ashtu nuk besoj se Kosova në Sofi duhet deklarohet edhe zyrtarë të Kosovës, po nuk është për shkak të blokimit eventual nga ana e Serbisë, ose mos gatishmërisë të kryeministrit Borisov që ti inkuadroj, ose Kosova spaku edhe me Gjermaninë, i ka marrëdhënie të shkëlqyer. Ashtu që nuk besoj se këtu është ai shkak, po është momenti në cilën Kosova... Zoti Albert, ju përmendët se Kosova po kalon një periudhë të rëndë të politike me fillimin e procesit gjyqësor nga dhomat e specializuara të Hagës. Si e vlerësoni këtë proces fillimisht? Që po mendoj se nuk ka shqiptar i cili nuk është i shqetësuar për vetë faktin që atje ka 4 zyrtarë të lartë, jo vetëm të shtetit Kosovës, po edhe të ishu që kësë, është një katarë cilën Kosova është duke e kaluar, fundja fundit kjo është gjyqë i Kosovës, i cilë është i vendosur në Hagë, edhe mendoj se ideja mbas kësaj ka qenë ide fisnike, që Kosovarët të tregojnë edhe partnerëve të ndërkombëtar, se të Kosovarët janë për drejtësi, fundja fundit kryeministri Kosovës, zoti Ramush Haradinaj dyherë ka qenë i balafaqohet në Hagë me tribunalin e Hagës, edhe është këthy, faqe bardhë, krye ngritur, po është mënyra se si ajo është bërë. Shëmull mu një detalj pare se dhe bisedu, mu më pengon pse portparoli i kësaj gjykate nuk është i Kosovës, e kjo de jure është gjykat e Kosovës, e votume në parlamentin e Kosovës, por e vendosur në Hagë, në bashkëpunim me partnerët tonë ndërkombëtar, edhe nënkupton ka autoritet vetë mbi gjithë territorin e Kosovës. Ne do të shohim si do të vazhdoj puna e kësaj e këtyre dhomave specializume, se në Kosovë nuk ka vetëm shqiptar. Kosova ka pas të bëjnë për atë periudhë për cilën ato akuzohen me një luftë çlirimtare kundër agresorit sërb, a do të thiren edhe agresor aty, a do të shkojë deri në fund zbarrjen e të vërtetës, se tash një gjykatë për këto krimet e luftës ka edhe në Beograd prej vitit 2000, më duke se ekziston, po nuk është persekutu kërkush. Në përdojnë, Kosovaret me vetë lëkimin e këtyre zyreve specializume në Hagë, e tregun edhe kapacitetin shtetë formus, edhe vullnetin pozitiv për të drejtën, edhe nuk besoj se ka Kosovar i cili është e përmban vrasjen e pa nevoj, në me thonë, vrasjen jashtë konceptit luftës, e në luftë njërzve të vritën, genocidin, torturën ndaj njërzve cilët nuk janë të etnikumit të ujë, ose të mendimit të ujë politik, uroj që kjo gjykate specializume tjetë të kujdeshme, që mos e ketë reakcionin negativ, se do të ishte vetëm humbje kohë edhe mjetësh financiare, nëse ajo nuk e arrinë qëllimin e vetë. Ajo është formu edhe është vendosatje me vullnetin e mirë qytetarëve të Kosovës shprehu në përmjet të deputetve të Kosovës. Po të ketë edhe do një domino efekt këj proces në vëndët e rajonit? Shqe, fillimisht unë doja të them se natyrisht është e rëndë dhe natyrisht që nuk ndjesh mirë kur dikush të hudh akuza. Mirë po... Ne nuk duhet harrojmë se këto akuza janë edhe të futura në një raport që njihet raporti Dikmartit dhe miratuar nga institucionin ndërkombëtare.
Dhe çfarë është më mirë në këtë rast? Të mbani gjatë gjithë kohës akuzat ose t'ju jepet mundësia siç ju është dhënë në këtë rast që ta vërtetoni fajsinë ose pa fajsinë tuaj. Dhe nëse dikush ka bërë krim, ky krim duhet nuk duhet t'i mveshet një populli i cili kaloi gjenocidin, por le ta mbaj ai si individ. Do me thënë, krimet janë individuale, nuk mund t'ja përshkruajmë ne UÇK-s, Kosovës, popullit Kosovar, dhe nuk ka pse Kosova ta rrit dëshmoj se kush ka qenë viktima në atë luftë dhe kush ka qenë agresori, sepse komunitetin ndërkombëtari, jo vetëm që e pranoj se kush është viktima dhe agresori, por intervenoj edhe ushtarakisht për të ndalur gjenocidin i cili zhvillohet në Kosovë. Ju kishit bombardim të drejtë për drejtë nëpërmjet NATO-s ndaj agresorit. Dhe botërisht dihet se kush ka qenë agresori dhe viktima. Prandaj qasja është ndoshta pak e gabuar, e vlerësoj unë, kur mundohen të gjithë këtë akuzë që janë veshin ushtrisë çlirimtare të Kosovës, përsa kohë që ke individ me emër e mbi emër të cilët janë para bankave të gjykatës dhe duhet ta dëshmojmë pafajsinë e tyre. Dhe atë si që tha edhe më herët, ishte Ramush Haradinaj, sa kishim sa e sa persona tjerë të cilët janë përballur me këto akuza, kanë dëshmuar pafajsinë. Keni këto procese gati se të gjitha këto akt akuza kanë kaluar fillimisht përmes UNMIK-ut, është dëshmuar pafajësia, kanë kaluar pastaj edhe me Uleksin, dhe tani pritet që në një shkallë të këti niveli, si që është gjykata me dhomat specializuara, e cila kujdeset që mos ketë anshmëri gjatë procesit të gjykatës, ti vërtetoj ose ti hudh poshtë akuzat. Kjo është çështja dhe nuk duhet të traumatizohemi dhe të rikthehemi në mentalitetin e viktimës, sepse dihet kush ka qenë agresori dhe dihet kush ka qenë... Albert, se peri përmendi që dhomat e specializuara të mos mbajnë anë, sa ky proces gjyqësor mund të jetë transparent dhe i drejtë? Pa ndikime. Ai transparent do të jetë, pose, ne kur du mund të shohim pjesë të procesit gjyqësor. Te mënyra në cilën disa sende u bën, është mënyrë që shqetëson. E dyta, ato zyra specializuame për mu ka nevojë në çdo moment ta potencion se janë zyra specializuameve të pjesë e gjyqësorit të Kosovës. Nuk janë ato e gjyqësorit ndërkombëtar, nuk është kjo tribunale e Hagës. Kjo është pjesë e gjykatave të Kosovës, e specializuame e vendosur në Hagë, me ligj të veçantë është aprovuar. Domethënë, ai sovraniteti kosovar duhet të ngjel mbi këto institucione, jo të ndërhyjë në mënyrën si punojnë ato. Mendoj se atëherë do ta humbte kuptimin edhe vetë shkaku pse ato janë kryer. Unë mendoj se nëpërmjet këtyre zyreve specializuame, populli i Kosovës, nëpërmjet politikanëve të Kosovës, parlamentit të Kosovës, donte të vërteton se është popull i cili ka qenë i sulmuar, popull i cili është vrarë, edhe popull i cili nuk hikën prej të vërtetës, edhe prej të drejtës. Edhe realisht nuk ka asë në Kosovë, asë Shqipëri, asë Maqedoni, zyrtar, ose përfaqësu shqiptari, cili do t'ju thotë, dhe kush ka bërë krim, po duhet t'ja falni, pëse është Shqipëri, jo. Shqiptarët mendojnë se nuk kanë nevoj ashtu të cilën, se kanë qenë viktimat agresorëve, edhe kjo, që thotë, nuk ka qenë në problemi vetëm në Kosovë, ka pas agresion Sërbis, për ndë u bombardu, edhe Beogradi nuk u bombardu prej Shqipëris, po u bombardu prej NATO-s, për shkak se ka pas shkak pse është bombardu. Ato kanë tentu të bëjnë genocid në Kosovë, ato kanë tentu të zbrazin Kosovën, nuk është histori antike, po ne tash... Nuk është histori antike, po ne tash të bëjmë verzionet ndryshme. Kjo është histori që është e para 20 vjetëve, cilën ne gjithë e majmë mend, edhe aty nuk ka dilemë. Po nga anë tjetër duhet edhe opinionin Kosovë që ti kujdeshëm, mos lejoj që ne të vendojmë vetë vetën në pozitë në mbrojemi. Zyrat e specializume duhet të vërtetojnë se të akuzuarit kanë bërë krim. Jo ato të mbrojnë vetën si të pafajshëm. Dhe më nëshë obligimi atyre të vërtetojnë fajsin e të akuzuarve, andëse shoqëria e Kosovës, si gjithë shqiptarët, duhet të reagonë për mënyrat, jo për drejtësin. Drejtësia është absolute edhe pak kontestushme. Thash, për mu një detali cili më pengon të ishte pse nuk dulë, për të parol
i cili është s'paku me prejardhen nga Kosova, me shqiptar, shqiptare, edhe si përparol i një zyre të Kosovës, e cile e vendosur në hak, ta mbaj atë ndjesin e kosovarve, se prap është gjykatë kosovare, e cile përshkak të objektivitetit, edhe përshkak dëshirës të kosovarve, të vërtetojnë se nuk du në ndikojnë ose në mënyrën se si punon gjykata, se jonë për të vërtetën, është e vendosur në hak. Albert, edhe ushtruese e detyrës presidente e Kosovës, zonja Vjosa Osmani, por edhe disa subjekte politike në Kosovë, kanë kërkuar ndërprerjen urgjente të dialogut Prishtinë-Beograd derisa të vazhdoj procesi gjyqësor. Sa kjo do të ndikonte, apo a ka kuptueshmëri logjik që të zhvillohen edhe bisedimet mes Beogradit dhe Prishtinës në këtë kohë të... Tash është pak temë delikate. Po të them, nëse gjykata punon ashtu si duhet, unë besoj se gjithë liderët, aty ka edhe përfaqësues të veteranëve të luftës, ka komandanta të tjerë, në përdojnë nuk janë vetëm këto katër, nëse gjykata nuk arrin të tregon fajsinë e tyre, ajo për Kosovën dhe tjetë një plus shumë i madhë. Ne gjithë e dim se nuk ka pas ideje e çlirimit Kosovës, nuk ka pas tendenca genocidale ndaj qerve, po ka pas tendenca çlirimit të Kosovës për një agresioni qindvjeçar. Tash, dialogu me Serbinë i ka defekte tjera, jo këtë. I ka defekte në mënyrës që është menagju, uroj që tash me disa ndryshime mundësisht edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, fokusi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës do të jetë më i madh. Ballkan, si realisht, fokusi i tyre nuk ka qenë atë shumë i madh. Jo vetëm Kosovë, Serbi, po përgjithsi në Ballkan, se fokusi i Shteteve të Bashkuara do të jetë më i madh në Ballkan, edhe një ndjenje, si të them, objektiviteti do të rritet këtë gjithë palët, veçanërisht te shqiptarët, edhe ai dialog do të vazhdojë, se nevoja e regulimit marrëdhënieve të Serbisë me Kosovën është nevojë e cila është prezente dhe do të vazhdojë të jetë prezente përderisa ato marrëdhënie nuk rregullohen. Mundet është moment emocional pse ka insistuar zonja Vjosa Osmani. Po, ai dialog do të vazhdojë, ndërsa zyret e specializume dhe prokurori atje do të tentoj të vërtetoj fajsin, uroj që mos ketë material të mjaftushëm, edhe ato të kthehen ashtu si kanë shku. Zoti Sefer, ne tani kemi edhe presidentin e ri të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe në këtë drejtim, a pritet ndonjë ndryshim, ndonjë çastje e re e administratës presidentit Joe Biden sa i përket Ballkanit, në veçanëri për trojet shqiptare? Gjithsesi që zoti Biden është e njeh më mirë problematikën e Ballkanit dhe ka qenë në disa raste drejt për drejt i përfshirë në tejkalimin e problemeve të këtij. Njihet si një nga kongresmenët, një nga senatorët më që ka qenë më i lidhur për sa afërti me komunitetin shqiptar atje dhe ka pasur aktivitetet të drejt për drejta në mbështetje të kauzës shqiptarve. Në përgjithsi, politika jashtme amerikane nuk ndryshon me ndryshimin e presidentëve. Ajo është politike jashtme e vendosur me strategji afatgjate dhe kanë objektivat e vetat të cilët duan të arrijnë në regionet të ndryshme. Mund të ketë ndryshime më të mëdha në basë vëmendje, si është rasti për shembull rikthimi i vëmendjes kahë Kina e ambasadës së Trumpit, po në Ballkan nuk pam ndonjë ndryshim sensacional me ndryshimin e presidentit të Amerikës. Kështu që mendoj se do të jetë më mirë kur ke edhe një mik më tepër. Joe Biden ka qenë mik i shqiptarëve dhe besoj se është vazhdon të jetë mik i shqiptarëve, do të jetë edhe më mirë. Zotëri, mendoj se vlen tot. Biden ka qenë mik i shqiptarëve, se shqiptarët kanë bë një luftë drejt. Nuk ka politikan serios që do të kishte mbështet një luftë jo drejt shqiptarëve. Po shqiptarët kanë bë luftë drejt, prandaj ka qenë mik i kauzës shqiptare dhe dyta është një politikan me një eksperiencë fantastike edhe politikan i cili të cilin asnjë politikan i Ballkanit nuk mund ta lune. Ai realisht mendoj se shumicën prej këtyre i njeh edhe me kohë i njefë dhe personalisht, ashtu që dhe tjetë një real politik pak ma e drejt, edhe besoj që dhe
Vëmendja do të jetë më e madhe në Ballkan sa çka qen. Posaçërisht ndaj influencës ruse. Po, definitivisht influenca ruse, po do të pamundsohet në mënyrë pak më drejtë. Ktu është edhe fundi i debatit. Zoti Albert, zoti Cefer, faleminderit për pjesëmarrjen në panelin e argumentet. Faleminderit. Shkuas të nderuar, ndoqët debatin e drejt për drejt argument. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.